Për tre vjet nga fillimi i kësaj legjislature parlamentare, harta politike e kuvendit ka ndryshuar dukshëm duke rrudhur disa parti të vogla e duke rritur artificialisht disa të tjera. Për shkak të zhvillimeve përplasjeve por në disa raste të pazareve të rëndomta politike, një numër i konsiderueshëm deputetësh kanë braktisur si partin politike në logon e së cilës u votuan nga shqiptarët, ashtu dhe grupin parlamentar. Grupi kryesor i opozitës, ai i Partisë Socialiste, ka pushtuar vet kurrjen më të madhe në këto 3 vjet përveç 6 deputetëve që u përjashtuan nga radhët e saj, për shkak se mbështetën Bamir Topi në zgjedhjen si president, së fundmi është larguar zyrtarisht dhe Petro Koqi, i cili është bashkuar me grupin parlamentar të LSI-s, që zyrtarisht është emërtuar grupi e majta për integrim. Po në këtë grup figurojnë të përfshirë dhe Paskal Milo i PDS-s dhe aleancisti Neritan Ceka, i cili që prej anari të shkuar në beti pa grup parlamentar. Ishtë deputeti tjetër i Aleancës Demokratike Piro Lutaj, prej disa kohë që është bashkuar socialistëve, ndërko tre deputetet e përjashtuar nga partia socialiste vitin e kaluar, Paulin Stërkaj, Durim Lamaj dhe Durim Hushi, së bashku me deputetët e djath, Pash Kujka, Alfred Gega dhe Flori Bajrami, deklaruan kryimin e grupit të qëndrës në fundin e sesionit të kaluar. Për deputetin Ujka, kjo është grupi i tret në këtë legislatur pasi në fillim përfajson të aleancën demokratike, më pas u bashkua me demokristianët prej të cilëve u largua pa komë parë. Nga e djatha, grupi demokristianëve ka pësuar më shumë dryshime që nga filimi legislaturës. Në këtë grupim, janë bashkuar deputetë të majtë e të djatë, ishë socialisti Tom Doshi, ishë agrari i Mertola, tre ishë reformatorët Nartë Ndoka, Jak Ndoka e dhe Frok Gjini, i fundit u bashkua deputeti i Shkodrës, Gilman Bakali. Në grupi parlamentari Partisë Demokratike ka pësuar vetëm dy largime, ndërko që në radhët e ti tash janë përfshirë, zyrtarisht disa nga deputetët e djatë, Laila Përnaska apo dhe Arjan Starova. Të pa përfshirë në grupe mbeten disa deputet, Spartak Këngjela, kështu dhe ishtë deputeti socialista Ulan Dedja, vazhdojnë të mbetet pa grup parlamentar. Edhe ish kreu i shkreu i PDK-s Nikol nuk figuroni përfshirë me ndo një grup parlamentar. Nga në tjetër i shkreu i Parti Socialiste Fatos Nano, edhe pse vazhdojnë të figuroj në radhët e grupit të socialistëve, nuk ka marrë pjesë në asë një mbledhjet të ti. Nisur nga të gjitha këto ndryshime, kjo parlament do të, të mbajt mende do të hy në statistikat parlamentare për shkak të ndryshimit të njërës politike nga deputetet e si për përmëndur.